Përshëndetje, tema e mësimit për sot është Unë jam Malala. Fillimisht kam bërë një përmbledhje skematike të teksteve jo letrare që ne kemi analizuar gjatë këtij tremujori. Duke u njohur me veçoritë karakteristike të tekstit rrëfimtar jo letrar, të tekstit informues, tekstit shpjegues, sot do të ndalemi tek veçoritë e tekstit argumentues, dhe në orët vijuese do të njemi me veçoritë e tekstit përshkrues. Kemi thënë se funksioni i teksteve jo letrare është praktik dhe qëllimi informon, udhëzon e tjerë. Ndalemi tek veçoritë e tekstit argumentues. Qëllimi, të bind lexuesin për një çështje të caktuar nëpërmjet argumenteve, fakteve, shembujve, provave dhe gjykimeve praktike. Autori formulon një çështje që është një pohim, një ide kyçe, mbi të cilën ndërtohet i gjithë teksti. Vërtetësia e çështjes dhe argumentimi rreth saj varen nga opinionet e autorit, argumentet që ai sjell për ta mbështetur atë dhe për të bindur lexuesin. Teksti argumentues përdoret në ese, kryeartikuj, fjalime politike ose propagandistike, ligjërata e të tjerë. Teksti argumentues ka strukturë standarde. Në pjesën e hyrjes, njemi me problemin dhe parashtrimin e tezës. Tek zhvillimi, paraqiten argumentet, ku çdo argument është i ndryshëm nga tjetri dhe secili paraqitet në paragraf të veçantë. Mbyllja, kemi përforcimin e tezës së ngritur. Gjua e tekstit argumentues është e ndërtuar mbi bazën e një leksiku të pasur të përshtatur me temën. Fragmenti Unë jam Malala, të cilin ju e keni në tekst në faqen 136, është një fjalim publik i Malala Yousafzait. Fillimisht po ju njoh me jetën e saj. Malala Yousafzai ka lindur më 12 korrik të vitit 1997 dhe është një aktiviste pakistaneze e njohur për mbrojtjen e të drejtave të njeriut për arsim. Në Pakistan, talebanët ua kishin ndaluar vajzave të shkonin në shkollë. Ajo është fituesja më e re e çmimit Nobel për paqen, të cilin e ka marrë me 10 tetor të vitit 2014. Kur ajo ishte 11 apo 12 vjeçe, shkroi me pseudonim për BBC-n, duke përshkruar me hollësi jetën e saj në mbushtimin e talebanëve, përpjekjet e tyre për të marrë kontrollin e vendit dhe pikpamjet e saj për mbrojtjen e arsimit, të edukimit dhe të drejtave njerëzore. Atëherë, kalojmë tek fragmenti Unë jam Malala. Jam dalur në strukturën e këtij teksti dhe pikërisht duke u njohur ju me veçoritë e tekstit argumentues përmes fragmentit Unë jam Malala. Në pjesën hyrëse kemi motivimin e dëgjuesit përmes parashtrimit të kauzës së Malalës dhe pikërisht në tekst e keni përmes fjalëve e sotmja është dita e çdo njërit prej jush, e çdo gruaje, e çdo djali, e çdo vajze që nga ka ngritur zërin për të drejtat e veta. Pra, kauza e Malalës është kauza e gjithë cilit që lufton për të drejtat e veta. Tek pjesa e zhvillimit, paraqiten faktet për të mbështetur kauzën e Malalës dhe pikërisht, kemi këto fakte. Mijëra njerëz janë vrarë nga terroristët dhe miliona të tjerë janë plagosur. Fakti tjetër, më 9 tetor 2012, talebanët më qëlluan në anën e majtë të ballit, qëlluan dhe shokët e mi. Po në pjesën e zhvillimit, jepet lufta e Malalës për të mbrojtur të drejtat e çdo njeriu. Dhe në tekst jepet përmes fjalëve. Të drejtat e tyre për të jetuar në paqe, për të trajtuar me dinjitet, për mundësi të barabartë,
për t'u arsimuar. Dhe në fund në pjesën e mbylljes është mesazhi që është përmbledhja e kauzës së Malalës, që jepet përmes një mesazhi tepër domethënës, një fëmijë, një mësues, një stilolaps dhe një libër mund të ndryshojnë botën. Kalojmë në analizën e gjuhës së tekstit. Leksiku në këtë pjesë është i zgjedhur, i qartë dhe tepër bindës. Kemi përdorimin e gjuhës standarde, por nuk mungojnë dhe shprehjet e figurshme, si forca, fuqia dhe guximi lindën, metaforë, dobësia, frika dhe shpresat e humbura vdiqen, epitetin metaforik dhe metaforën. Në tekst dominon koha e tashme, në momentet kur flitet për çështjen aktuale, por dominojnë edhe fjalit e thjeshta dhe të përbëra me dy pjesë, kryesisht pjesët e fjalive të përbëra bashkërenditse. Kemi përsëritjen e fjalve për të theksuar qëllimin e kauzës së Malalës, dhe pikërisht fjalët e përsëritura janë çdo gruaje, çdo vajze, çdo djali. Në një fragment tjetër jepet për të gjithë vajzat dhe djemt, pra në emër të të gjithëve që luftojnë për të drejtat e tyre. Pasi u njohët me strukturën e këti teksti argumentues, unë do doja që ju të provonit si detyrë të shkruanit një tekst të shkurtër argumentues, tema e të cilit të jetë vetë thënia e Malalës. Një fëmijë, një mësues, një stilolaps dhe një libër mund të ndryshojnë botën. Argumentoni përmes fakteve dhe opinioneve tuaja. Meqense është prova juaj e parë për të ndërtuar një tekst argumentues, do doja t'ju jepja disa orientime. Në pjesën e hyrjes, i cili do t'jetë një paragraf i veçantë dhe unë e kam emërtuar paragrafi 1, do të parashtroni tezën. Dhe unë kam dhënë një lloj sugjerimi për ju. Konkretisht gjithmonë duke marrë përmbajtjen nga tema, roli dhe rëndësia e arsimit për një shoqëri më të emancipuar. Në pjesën e zhvillimit, do të kemi dy paragraf, ku secili ka një argument. Por edhe renditja argumenteve ka rëndësi. Fillimisht jepet argumenti më i fortë për të ndikuar më tepër tek lexuesi, pra që të jetë më bindës për të. Dhe un kam përdorur një lloj argumenti që përmes dijes e një më mirë botën dhe je më i aftë për ta ndryshuar atë. Pra, si një lloj argumenti që do të zhvillohet për këtë paragraf. Një argument tjetër të dytë që unë përsëri ju a sugjeroj mund jetë, duke mësuar, ti shërben më mirë vetes dhe shoqërisë. Tek pjesa e mbylljes, ashtu si kurse u asjarova dhe tek struktura e tekstit argumentues, bëhet përforcimi i tezës së ngritur dhe një lloj përmbledhjeje të tillë, se cili duhet të punoj për përmbushjen e detyrave të ti për arsimim, duke u bërë vizionar i së ardhmes. Mendoj që ky lloj strukturimi me këto lloj pika mbështetëse do t'ju ndihmoj në zhvillimin e punës suaj. Ju uroj punë të mbarë në vijim. Faleminderit.